Kullur për gjithë e ekonomisë, uh, parashikimet për vitin 2024, si unë bëllë vidit 2023, kam kënajësit të kemë, profesor Adrian Sivici në studio, profesor, kënajësit të kemë studio. Shëndelje, shëndelje. Gëzuar një vidin bërë. Gëzuar dhe ju. Profesor, po njësime njëherë me uh, pensionet, në fakt me marrë uh, uh, në spundë nga ju që parta Ministri në konferenësve dhe analizën uh, vjetore që zhvilloi për die, uh, die më saktë, qëpar që ndryshon dhe si, si mund të ndryshoj kjo skem uh... Deklarata e ministrit mund të shikohet, ose duhet të shikohet në dy aspekte, në një aspekt që ka të bëj kresisht me konceptin e politikave sociale, pra rritjen e pensioneve për disa kategori e përfitusisht pensionisit, si dhe mos ato të ulta, që lidhet më të e për me, me aspektin e politikave sociale, dhe është domës dëshmëri në kushtet e sotme, por mbitë gjitha ka të bëj dhe me një element shumë të rëndësishëm strukturore, se si funksionon skema e pensioneve në Shqipëri. Dhe në fakt, Ministri Mete Eppermondi, e përmëndi ndërryre e fundit që është bërë strukturore ka qenë viti 2015, ku ne bëm disa ndryshime në skemën e pensioneve, mm -hmm. sepse problemi kërësor që ne kemi sot për tej i pjesës socialit mm -hmm. që është që thash ka të bëj me prishën e raportëve më disë dhe profituzve. Shqipëria ka aplikuar një nga kolonat, nga tre kolonat që ka skema e pensioneve, kolonën par, e parë e cila nuk kupton faktin që kontrib... kontribuojnë dhe pastaj është gjithë pjesa e atyre që përfitojnë. Mm -hmm. Dhe faktikisht edhe si rezultati i ndryshimeve e, demografike, edhe si rezultati i efekteve që ka pasur emigracioni dhe shumë elementet të tjerë, skema midis atyre që kontribuojnë dhe atyre që përfitojnë është deformuarët. Mm -hmm. Në kushte normale Uh, duhet këtë 3.5 kontribus për, për një përfitus, skema që skema tjetë që ndryshme. Në Shqipëri është gati 0.9 me 1. Nga 3.9 me 0.9? Pra, para pra është gati, gati për po barazohet numëri i, i kontribusve, numëri e përfitusve. Dhe diferencen midis asaj që ka kontribua kontribu, dhe asaj që ka jepe në formën e pensioneve, në një masësi gati 400-450 milion euro, përbalohet nga mm -hmm. bugjeti shtetit. Dhe naturisht, kjo skemë ka nevoj që të të rishikohet në themelin e saj, jo thjeshtë arnimet vogla, po një rikonceptim, në radhë par element që kanë bëjnë me informalitetin, pra me e, detyrimin që të gjitha ta që janë punësuar duhet të kontribuojnë me skema pensionës dhe në form të plot. Në radhë dytë me ndryshime që po ndodhin dhe janë duke ndodhur përse e përket moshës pensionit, pak të për disa e, profesionet saktuara, Dhe ajo që është më rëndësishme, që po përmëndit shpesh, është dhënja e një peshe më të madhe dy kolonave tjera. Pra kolonat dy të që ka të bëjmë me e, pensionet vullnetare, ku njerëzit në më mënyrë vullnetare ose kontribuajnë shtes mm. apo to. pensionet suplementare, dhe fillimi vendimit për aplikimin e kolonës tret, që është kolonat që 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 pensioneve, që është që në... Në vëndet, po themi anglosaksone, mm -hmm. si Britania e madhe, shtetë e bashkuar, apo vëndet tjera, Kili është kampion mm -hmm. në këtë skemë se e ka në 100% me sistemin e kolonës tret, i cili në nënkupton faktin që ti kontribon dhe në pension merë situash ato leg që ti ke kontribuar mm -hmm. pa kërkuar dërhyrje në, në e bugjeti shtetë ose përfitosh nga kontributet e tjereve. Naturisht ka një pension social, që është Minimale. pensioni minimal, që a i garantohet për të gjithë, pas taj pjesa tjetër garantohet në këtë formë. Dhe mendoj që ka ardhur momenti që ne për efekt të këtyre e, pasojave demografike, prishës të raportit mm -hmm. fundamental që kam i disë dhe përfituzve, duhet që të stimulohen shumë pensionet vundetare. Egzistojnë dhe të një, ka e, edhe disa institucionet që e ushtrojnë këtë, këtë lojë, se të shërbimi, por duhet dhe të ndohet akoma më tepër dhe duhet menduar edhe e tretë sepse në këtë mënyrë si po ecim ngarkesa në buxhet sa vjen dhe shtohet, po nga ana tjetër shtimi i ngarkesës në, në buxhet të kufizon shumë dhe mundësinë për të rritur pensionet, që tashmë jo vetëm indeksimi me me inflacionin, po dhe rritja e pensioneve sepse edhe në peshën specifike në përqindje të pensioneve dominojnë pensionet e ulta dhe shumë të ulta në Shqipëri. Profesor, duke i këthuar të e 2023, që lëmë pas, si do të përshkruar të vitë për ekonomin shqiptarë? Jo, ekonomia mund duhet përshkruar në dy, në dy element. Së pari në ata elementin për themi formal, që ka të bëj me, me një tregus me një indikator si që është prodhime brëndshën bruto, mm -hmm. që në fakt dhe në, në historinë e ti këshu ka lindur në kone e depresionit madhë kur ishte president Roosevelt, një menë që në 33 Amerika ishte në diskutima, kemi del nga kriza, ashtë ekonomia në regull, dhe një nga ekonomistët më të shuar, i ngarkuar dhe nga, nga presidenti, propozoj tregusin e prodhimit brëndshën bruto, si tregus regus që tregon të regon gjëndjen shëndetit ekonomistë, për shkon mira, për shkon kej. Shulli nga kjo pikpamje, naturisht prodhimit brëndshën bruto në Shqipëri, me rritjen që pritet tjetë mitis 3.7 dhe 4%, në Shqipëri, konsiderohet pozitiv, mm -hmm. edhe për faktin sepse ajo që sot shikohet shumë edhe nga isësore ndërkomtare, është si për reagojnë ekonomit e vëndëve ndryshme në periudën post-Covid mm -hmm. dhe në përbalimin e gjithë pasojave të e, konfliktu shtarak në Ukrajin. Dhe në dyrisht, ekonomia shqiptare vlendoset në ato ekonomi që rezistoj krisës dhe shenjat e ringritjes dhe futjes në ritmin e gjillimit i ka të mira. Por, nga në tjeder, pytja që shtrojët gjithmonë është, për te i prodhimit brëndshën bruto, është dhe një të regusti edhe shumë rëndësishëm, që është knajësia brëndshën me bruto. Pra, sa i knajqër është një, mm -hmm. një popull nga ekonomia e ti, ose e thonë ndryshe, si kanë ndikuar rezultatet e kësa ekonomie në mirëqënje, në të ardhurat, në konsumin, në shtresat ndryshme, apo rajonet ndryshme të vëndit. Dhe nga kjo pikpamje, ekonomia shqiptare vazhdojnë që të ketë uh, uh, probleme, përsa i përket në rath parë Shpërndarjes e uh, uh, mirëqënje, si thuash, në nivellet ndryshme, mm. akoma ka një shpërndarje jotë barabartë sa duhet, akoma ka një diferencim të mathë edhe në të ardhurat mm. dhe në, uh, në konsum dhe nivel në nivell në varëfërisë shtresës mesme apo shtresës lartë, dhe nga, dhe nga anë të tjetër ka dhe një uh, shpërndarje të, përqë, të përqëndruar vetëm në disa zona që në, në gjurën ekonomike i quetë uh, exclusive growth, pra është një rritje ekonomike që në fakt për një pjesë të madhe të përfituesve të shoqërisë duket akoma larg që të përfitojnë nga kjo rritje ekonomike. Dhe kjo është besoj dhe një nga elementet më të rëndësishëm që po kërkohet ose duhet kërkohet që të rregullohet ku sinjalet më të rëndësishme u dhanë vitin e kaluar, janë edhe këtë vit që është rritja e pagave. Po. fillimisht në sektorin publik, po përsta e jo do të rejqe situashe... Sa, sa do të do se kjo është problemi që edhe në ne që imi në sektorin private e ngrem, edhe mes nështë, sa do ndykoj rritja e pakëve në sektorin publik në sektorin privat? Po, mendoj me ndoj që er, mm -hmm. lidhe është reciproke, edhe kur rritja të ndodhë në sektorin privat... Jo gjithmonë ndykoj... në është reflektuar në shtetrorin... Po, reflektuar më pak, por edhe tani nuk është të ka një reflektim, një lidhe shkak pasojnë 100%, por në fakt, kjo rritja në sektorin mm -hmm publik do të japë një tjetër dimension dhe vetë konceptit pagave. Dukë rritur nivelli e pagës minimale, mm -hmm. uh, 20.000 lek, 25.000 lek, në i farë mënyre, ajo shtymë pas taj dhe gjithë sistemin tjetër të pagave. Dhe, naturisht, biznesin, Shqipëri, sektorit privat, e edhe për arsyet të vërshqyrtive për gjithër përnojës kualifikuar, apo dhe thjesht si për gjithër uh, fuqim punëtore, do jeti detyruar që mekanizmin kërësor për t'a mbajtur këtë situatë për të pasur numrin e duhur të punës, sidomos ato të kualifikuar, do duhet rrisi paga dhe besoj që do të rrisi se nuk ka zgjidhje tjetër. A e shpëtoi turizmi ekonomin shqiptare këtë vit? Apo Shkot, më shumë? Në një zhëshpëtuar dhe pa turizëm, më shumë se sa e shpëtoi, themi i dha një një mbështetje shumë të madhe ose mm -hmm. i themi në i dha një dorë që ekonomia u bë më më e qëndrueshme dhe më fort. e fortë. Natyrisht 10 milion turist, por dhe sigurt të jenë edhe më pak. Pak më pak. E, Gjithësësi është një e ardhur dhe ndoshta viti ka luar dhe ky vit, dhe në 2022-2023, për e rëtë parë të, par, të reguan atë që ka 30 vjetë që në Shqipëri diskutohet dhe asë njerë nuk ka qenë prioritet të i themelor kërësor strategjik e zhvillimit vëndit, gjithmonë është të në që do tjetë të turizmi dhe bujësia. Në fakt, këtë bësit, këtë vit, turizmi e të regoj që nëse punohet si Munda, një prioritet po. strategjik, a i jep efektet. Pëstaj, mënyra se si kanalizohet turizmi dhe ajo që ishte më rëndësishme këtë vit nuk ishte vetëm thjesht numri i turistëve, ishte në radhë par shpërndarja atyre gjeografike pra që po vinë nga shumë vendet botës, jo thjesht ai turizmi jo shqiptarët e Kosovës dhe marrin shqiptarët e tjerë që janë jashtë dhe së dytë që është më rëndësishme Turizmi pati një shtirje shumë të gjatë në kohë, nga një turizm... Po patëm dhe në Saran në... Tre mujor, të një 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 turizm dhjetë mujor së gjithë vjetor, gjithashtu të shëqyruar me uh, modelet ndryshme të turizmit. Ja, vedem turizmi bregdetar, mm -hmm. po dhe turizmi rural, dhe turizmi kulinaristik, dhe turizmi shëndetësor, dhe turizmi sportiv, dhe turizmi kulturor, dhe shumë turizmet tjera që e bëjnë që efekti turizmit të shkoj shumë për tej mm -hmm. uh, bregdetit, si që ka qenë dhe rritani. Dhe uh, së fundmi duhet kemi parasysh që me sektorin turistik janë të lidhur të pakten 20 dhe 50 profesionës, aktivitetet tjera në funksion. Dhe ajo pjesët të ardhurave mm. që vjen, shpërndarat një qikë mënyrë më kapilare, jo vetëm thjesht ke punojnë si e sektorit turistika, Por, po edhe më te. Për në po edhe më te. Profesor, a bëjmë mirë që ende vjojmë të kemi prioritetet turizmin, bujësin, apo duhet shtojmë në një sektor tjetër si prioritet për ekonomin tonë? Jo, pa tjetër që duhet të shtojmë. Për shumë, ku duhet, si jush, ku, ku e një që mund të jetë një prioritet Shqipëria? Në, në Shqipëri është folur shpesh për atë i quatë modeli i ri ekonomik, po që në fakt termi më i përdorë duhet ishte modelimi i ri ekonomik. Mm. Pra, rimodelimi i strukturës prodhimit brëndë shëmë bruto, ose i kontributit sektorve në prodhimin e brëndë shëmë bruto. Në dyrish, po të ngelesh vetëm të turizmi dhe ke bujësia, ndërkohë që sektorët me ndikim më pozitiv dhe me të ardhur më mëdha janë sektorët e teknologjisë lartë, sektorët e inteligjencës artificiale, da. e shërbimeve financiare, sektorët e industrive, industrisë makinave apo industrive të tjera, të cilat japin një efekt shumë të madh si vlerë të shtuar në ekonomi. Mm -hmm. Dhe natyrisht një vend që deri tani ka qenë mbështetur ose mendon që mund të mbështetet vetëm te bujësia, ke turizmi, apo dhe ke sektori fason që pa, tani është një është një sektor probleme. problematik, po duhet kemi parasysh që i takon një periud dhe zhvillimi dhe një momenti të vështirë dhe problematik të ekonomisë tonë, zgjerimi a që madhe ati sektori. Nuk mundet që ekonomia e një vëndit tjetë, produktive dhe tjetë, performante, me sektor me vlerë të shtuar shumë të ullet, si që është rasti i këture që përmëne. Përmën. Me gjitha të, uh, po të shikosh edhe si është edhe vëndet si Macedonia, po Serbia, Rumania, Bulgaria, po themi, po japin në rëndësit mos flasin për vëdhe bashkimit e Europian, po, po e ri orientojnë ekonomin e tyre, drejt sektorve dhe shërbimeve me vlerë të shtuar të lartë që lidhen pikrish me uh, një nivel të aktuar uh, industrializimi, me atë zhvillimin smart uh, që quat edhe në biz... që nga biznes të voglat të mesme dhe të mdhatë, dhe gjithë sektorët që lidhen me shërbime cilësore, unë përmënda shërbime mm. financiare, po ka shumë shërbime të tjera që produktiviteti punës është i lartë, e ardhura është e lartë, dhe mbi të gjitha, këto sektore në të sektore që garantojnë edhe paga më të lartë në raport me sektore të tjera. Naturisht, bujësia kërkon akoma më tepër edhe vëmëndje edhe, sht edhe, edhe shtytje, sëpse është një sektore që E kemi. E kemi, e kemi një dhe, të të shërë. Dhe që që e kemi. Një avantaj krasus, krasim me, me dhe me shumë dhe, dhe, dhe tjera. Të, të tjera. Dhe në të rrishtë, më kërkohet aq më tepër që po të referojme dhe politikave të bashkimit e Europian, zhvillimit rural, në të rrishtë që mbështetja për bëjësin duhet jetë shumë e, më e madhe së dherit ani, jo thjesht dhe vetëm financiare, por dhe me politika strukturore, me politika që kanë bëjnë me që të rekompozimin dhe krymin e një bujësie cilësore dhe një bujësie si mas standarteve e, europiane. Në dyrisht e, është i mirë që bujësia ka performuar në këto vite, veçanërisht mm. përsa i përket edhe e, sidomos eksporteve bujësore që kanë kaluar e, në përmasa që asim e ndonim disa vite për para, pa. por edhe elementet tjerë që a, sidomos e, agropërpunimi, turizmi rural, apo element të tjerë. Sepse, shpeshe, kur flasim për element strukturor, dojtë kemi parasysh edhe një fenomen, fjalla bie, në sezonet e kaluara turistike, në ndodhë se që pikërish në piku në sezonet turistik, ne kishim dhe importet më të mdhajat produkte dhe oshqimore ose gjera të tjera. Që, që në vetë vete anulloj ajo gjyë që ishte pozitive pa. me turizmin. Këtë vit dhe vitin e kaluar, për e rëtë parë, furnizimi me produktin vëndas ka qenë në masë të konsiderushme dhe kjo gjë nuk, nuk është ndjerë. Profesor, uh, pa dëshim, unë e kam thënë gjithmonë realisht, unë nuk gjithë gjithmonë mundësin për përgëzuar dhe vlerësuar uh, punën që bëhet në Ministrinë e Zhvillimit, e bujësis dhe Zhvillimit Rural, nuk kemi fare me me, me zëvënë si ministra, por e ka me, me ministren uh, Dena e cilë realisht ka bërë një punë shumë të mjë dhe përgëzojmë, po ashtu dhe ministra Krifsa, por për të duhet më shumë vëmëndje ndaj bujësis, ndaj fermerën shqiptarë, uh, si që ju e që ato të ardhur të rinë këtu, mos mos produkte nga jashtë, duhet ndoshta pak më shumë vëmendje edhe për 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 blegtorin, se më e më shumë pozicionin e blegtoria. Na, na natyrisht uh, kur them vëmendje kam parasysh sa investime dhe financime shkojnë mm -hmm. po, për sektorin bujqësor. Dhe natyrisht uh, Një pjesë rëndësishme, vazhdojnë të jenë... Jo, ja, e përmënda Betorin, sepse kanë do shpesh që produkte që unë që kemë marrë nga jashtë vite më parë, por beso se është kaluar kjo, uh, kjo, kjo problem. Dvarët nga produkte, se ka, ka produkte për shumë lë vezët, djathë, të gjarpi, berdi ku dhe vaj u ose i produkte jetër, kur ne jemi gati në 100% të, Ashe, por. Ashe, por të, e, të nevojave. Kërë që me realisht, Ndërko... kur, kur ka, ka vënd për të përgëzuar, të përgëzojme në sinë e bujësis. Por, ndalimi pak, uh, profesor, tek 2004, që farë në pretë? 2024 ka disa sfida, po themi sfida me karakter më të përgjithshëm dhe më strategjik të zhvillimit, mm. që lidhen shumë dhe me, me situatën përgjithsi. Ak akoma ka shumë për këpytet dhe paqartësi se si do jetë uh, vitit 2024, përsa i përket duke fillu nga konflikti në Ukrajinë, në tashmë, në, në, në lindje e Mesme. Kushtë ta impaktua më shumë, profesor? Konflikti në Ukra Ukrajinë-Rusia, po konflikti në Israel? Të dyja, të dyja në impaktojnë. Si të dyja në impaktojnë, sepse nuk në impaktojnë direkt. Mm -hmm. Ndështë taj qikë më direkt konfliktin në, në Ukrajinë, sepse bëhet si alë për njësër produktesh që ne importojmë pa. direkt nga, nga Ukrajina. Por të dy këta konflikte, po destabilizojnë një farë mënyrë e trektim bëtërore, mm -hmm. gjë që pasirojt pas edhe ke vërshërsia i gjetjes, sidomos të disa duke filluar naftën, energjinë elektrike, gazin, mm -hmm. disa produkte të rëndësishme, ushqimore, të cilat jo vedem që fillin dhe mungojnë në tre jetët destabilizuara, por edhe qmijet e tyre rriten sajrë ka pasiguri për mënyrën se si dhe zhvillohet. Ndërsa po të kemi parasysh dhe brënda vëdin, në dërish të janë, nuk kemi në horizont në një politikë, si të thua, është spetakolare, ose shumë të rëndësishme në shpërpare, por është një në vijim dhe po të referojme bugjetit të vitit 2024, në fakt, është një lojë vazhdimësia për të mbyllur shumë nga nga projekte të më të mëdhaja, por duke parë dhe edhe diskutimet që bëhen, duket që fokusi kryesor për vitin 2024 do do vazhdoj të jetë lufta kundër informalitetit, mm -hmm. pa ngritja e një uh, sistemi për ta minimizuar sa më shumë që është e mundur informalitetin. ë uh, vazhdon të jetë një lloj frike dhe pasigurie për mënyrën se si do sillet e inflacioni në 2024, mm -hmm. u mendua që inflacioni do do vinte në ullje dhe 6 mëjori të 2 mëjës mund të ishte periuda kër inflacionit do këthej në objektivin e Bankës Shqipëris, po në fakt edhe anketat e fundit, barometri fundit që bëri dhe Banka Shqipëris, të regon që jo shumë konsum, një pjesë e madhe konsumatorve presen që të shpime të rritet, po dhe bizneset janë duke të sigur janë të prirura që do vazhdojnë të rrisin shmimet për njësër probleme që kanë Dhe kjo e lidhët përstaj dhe me elementin e dytë të reformëve që në duhet bëjmë, reformëve që kanë bëjmë me klimën e biznesi. Pra qdo loj mm -hmm. dhe regullimi do mështë zdo loj përmirësimi i klimës biznesit, përveç atyre politikave më të mirë filta që janë politikat pro-biznes, për mm -hmm. bizneset që në kushtet aktuale preken nga faktori ashtyre, si që rasti i gjithë sektorit me fason që u prek nga, nga kursi Në lepë, dhe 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 dhopsimi, nga të euro kanë në për fundit. Nga dopsimi i euros, edhe, edhe kjo është një një politikë prioritare. Pastaj, e, politikat që kanë të bëjnë me disa mm -hmm. veprën dha të infrastrukturës, kërësisht në sistemi rrugor, aeroporti ri, portet, pa. apo edhe një pjesë duke se do shkojnë këtë vit me përparësi për sektorin turistik, për zona turistike, me qënë sepse u kryuaj një apsire rej që pa tjetër që duhet shuzuar. Nuk mund të lëpa për mëndur që një nga sfida më të mëdha dhe kontributi më i madh që kemi sot është sektori i ndërtimit, mm. i cili jo vetëm tani po dhe gjatë viteve 2020, 2021, 2022 që ishin vite të vështira, ndoshta ishte sektori vetëm që nuk ndjeu asnjë lloj asnjë krize. Asnjë lloj krize dhe po shohësh tani ë uh, kontributi i tij në prodhimin e brendshëm bruto vazhdon të jetë shumë i lartë dhe bashkë me me shërbimet janë dy sektorë, tash ju shtua edhe turizmi, pa. tre sektorët që po mbajnë si thosh peshën kryesore në ekonomi shqiptare. Profesor, në fund fare, në dashë jo pa qëllim, dhe këtu është ajo që të parë kanë interes për euro, që farë do ndodhi me euro? Pra nuk këtë dojet nivelli normal të shmë i euro, se ka shumë kolegë të që thonë që qeveris nuk intereson të, të ndërhy, sepse e ka më të ullët për të paguar borgjit. Pra, i leverdis, qeveris nuk të moment ketë euro nuk të euro në këto nivele, por që farë nuk, men, nuk, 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 euro? nuk mendoj që është, pësit është detyrë e qeveris që të ndërhy, në kursin e këmbimit. Qeveria mund të bëjë një sërë masës dhe politika që mbështetë mm -hmm. po. për sektorat apo individet pra si që, pushin, që po. vojnë në këtë. Dhe kjo është mëse e domës dëshme dhe kërkushme. Nga anë atje dhe Shqipria e qenë vitin 1992, në mërveshin që ka bërë me 1992, në mërveshin që ka bërë me fondet monetarë mm -hmm. ndërkomtar, ka pranuar si sistem kursin e lirë të këmbimit. Edhe vetë Banka Shqipëris nuk ka në objektivat e saj, objektiv një kurs të këmbimi fiksi, që rasti i bankës qëndrore të Maqedonisë, Rusisë, mm -hmm. Kinës apo shumë vende të tjera që punojnë me një sistem të. Pra tere, që e kanë kursin fiks, që e menaxhon kursin okay. e këmbimit dhe e kontrollon banka qendrore. Pra, në këto kushte ne jemi aq sa mund të përfitojmë në një moment, në një moment aq dhe jemi të ë si, bur si bursa. Si bursa, po ajo që është qetësuese në këtë rast është fakti që Shqipëria praktikisht është një vend me dy monedha. Mm -hmm ne e trajtojmë euron kursi këmbimit, po në fakt me një nivell e orizimi 20-25%, dosha dhe 50% që ka Shqipëria, praktikisht jemi një vend me dy mënedhe. Dhe është shumë vështirë që ti të mund të ndërhysh në ekulibra që vendosën në trek midis. një masë monetare apo leku që gjithësësi ngellet një mënedhe, një, një vëndit dvoglë e një ekonomie dvoglë dhe nuk mund të ketë një ekspansion të madhë por të përgjigjë Uh, për të rikryu e kujlibrin me eurën trek, dhe nga anë atjeder një sasi shumë e madhe eurës, formale dhe informale, Kjo e dy da problem. Që janë në tregun shqiptarë dhe bënë një presion shumë të madhë në tregun monetar, që pas taj pasyrojët në këtë ndryshim kursi. Në dryshtë, Banga e Shqipëris ka bërë disa ndërhyrje, mm -hmm. para shikon që dhe këtë vit të bëjë disa ndërhyrje tjera, Por, du du duhet profesor të më tjë, duhet më të thonë me këtë kurs? Unë ndoj që ne kemi hyrë në një me dashi ose pa dashi, kemi hyrë në një kuj të rrisë dhe edhe individet dhe bizneset, edhe bankat dhe, banka, dhe trektarët në i farmonyre, duhet fillojnë të rri për shtaten me këtë e kuj strukturar. Sepse, po të shikosh, faktorët që kanë ndikuar në rritën e kësa qëndje, nuk kanë një element në horizont që mund ndryshoj dhe kjo struktur mm -hmm. uh, të prishë. Mund të ketë luhatit dvogla, 103, 105, 107... Por në këto njëve nuk do jetë më... Por nuk, një periudu periud të pak të në afat mesme, 2 ose 3 vjeqare, këtë do jetë ekwilibri rrimi, ditë legu dhe erës dhe në këtë formë duhet të fillojmë të mendojmë. Në dërish, kjo nuk përre është tonë, do mësë do shmërinë që herë pasere edhe Banka Shqipëris, por në, në, në politikën e Banka Shqipëris, në dërjurja bëhet kur kursi këmbimit të nën ekulibrat makro apo ekulibrat dhe stabiliteti financiar Dhe, dhe jo qdo herë që ka të levizit të këmbimit, sepse jam shumë dhe për ataj që humbin nga, nga këj kursi këmbimit, për po nga në tjetër janë dhe një sasi shumë e madhe biznes që i përfitojnë. Po ashtu dhe individet, po ashtu dhe uh -huh. edhe shumë institucione. Pra, qështja është gjithmonë është dikush që fiton ose dikush që unë por, në dërështë, është këtë model kemi pranuar, kjo është tregu i lirë, këshu funksionon edhe politikat e deorizimit që ne i kemi përmëndur shpesh, në fakt nuk kanë dhe në rezultat. Që s'kam më mirë shkojmë drejt euros. Ani, mendoj që rruga, edhe rrështë rrugë e rrugajtë rrugajtë gjatë dhe vështirë, ndoshtë adhe më gjatë dhe, dhe më dhe vështirë me. se sa e, integrimi europian, po gjithësësi ajo, ajo do jetë rruga e tartë Profesor Cvici, shumë falim